Pa që në qofë se da shohë me historinë e Shqipërisë, do të shohë me sy unë kritik, sigurisht. Atyre që kanë vlerën, do të japin vlerën, për që atë që kanë, për ato që kanë bërë, si me thënë, dëma, quajsi dushi, gjykimi leja kohës, edhe atë do e pra. Po do thush vërtetën njërë nga kjo punë, nuk mund thush ma prave. Ne na eduku me gënjeshtra, mërë. Dhe vazhdojmë. Dhe vazhdojmë me gënjeshtra. Ne kemi pranu që kemi qenë 28.000 dëshmorë. A kështu e? Asnjëherë më. Por, pra. Ta shijat janë ja 4.000. Mas ka që vjetëve me studime, stër studime, ka të prallat kota, se shifrat janë aty dhe varët janë. Ne jemi gjithsejt 4.000 ca. E kemi pranu gënjeshën, mas 35 vjetëve kemi pranu. Koliri e që kjo, shkishe pësën. A do thu që që përmen kjo atë. Që mërë unë du me të regu që ne jemi një shtet, edhe një komp që e pranojmë gënjeshën me justifikim se na bën mirë. Në fakt, ato ne i bëjmë mirë atyre dëshmorëve, se ato e më vraka 17 vjeç. 18 vjeç. Atje, duke i respektu ato që janë, me mos sa ju, sepse duke i hudh uj, po pra, bëhet inflacion, si që bëhet dhe për dekorimet. Por dhe edhe një defekt tjetër i madh i kësaj pune. Kur ti gënjen për një gjë që është kaq e numërueshme, sepse ti s'do me reflektu mbi historinë tënde, kjo është e keq. Atëherë ti fillon gënjen dhe sot. Ti gënjen për atë që ka ndodhur 19. Ti gënjen për atë që ka ndodhur 2000-shin, 98. Vazhdo, gënjen për atë që ndodhi para. Mor ti gënjen edhe për këtë që bëhet 2015. Po. Pse? Po je mësuar me gënjë. Dhe ke kuptuar që këto e pranokan gënjeshtën. Dhe ti vazhdo gënjen. Atëherë vërteta këtu është i izoluar. Tash i vim, dash. Këto që gënjen quhen njerëzit e elitës, në thonjza të lartë, shoqërisë, intelektualën. Si ka mundësi, çfarë ndërgjegje kanë këto se lidhet shumë bukur, ka bë gabim, patenton në arabi, po ka bë dhe vlera që dhe ka bë gabim, dhe ka bë gabime për të mirën e Shqipërisë, ashtu e ka menuar, ashtu e ka menuar, po nuk e ka bë, kurse këto e kanë bë për të vjedhur dash, këto e kanë bë për të falsifikuar historinë e vet, që nuk e falsifikojnë dot. Se ai që ka qenë spion është spion, ai që ka qenë komunist është komunist, ai që ka qenë është prap. Pra këto e bëjnë e din, se kurse di të falet i gjoj që nuk e di të falet. Robë them tu, i din po unë du të them që kjo është roli i këtyre instituteve, i kësaj pjesës po them elitare, se këtyre i bi ta shkruajnë historinë për brezat që vinë për të shkruajnë. Disi e puna, se ajo që shkruajnë ngelet. Se kemi jetu me heroj të rem, me gënjeshtar, pse kemi mohu burrat e vërtet. Po ne kemi bë monumente për Cuba e për kontrabandista, edhe kemi lënë për shembull Recep Krasniqin pa një shkollë 4 vjeçare, që ka qenë figurë modhe që ka bërë për kap shkolla shqipe në Kosovë. Do hap debati për këtë punë. Pse do hap debati për kund? Tashi ke plotësisht drejt. Përse nuk e hap debati 35 vjet? Ose nuk i levërdis.